E dhe pse Federata Shqiptare e Futbollit me në krye dhe Bjazin flasin vazhdimisht për një konsensus mes palve, Kosova ka kaluar në sulm në lidhje me të ardhmen e futbollistëve që kanë origjinën nga ky shtet. Në një deklaratë për të çuditshme, dhe pse Federata Kosovare e Futbollit ende nuk është pranuar nga FIFA dhe UEFA, tekniku i Kosovës Albert Bënjaku ka deklaruar se Shqipëria po pengon kombëtaren më të re për të krijuar një skuadër të fuqishme. Edhe Shqipëria dhe Kosova kanë lojtarë mjaft. Madje do të ketë lojtarë që garantoj që do të jesin në pjesë në Zvicër, Gjermania, në Angli, kudo që të janë. Kryesore është që komunikimi jonë të jetë komunikim profesional. Nuk është mirë nënvizoj trajneri kosovar që kur njëri vlla ndërton shtëpinë, ti marr burr prej themelit vllajt tjetër, cili po mendon të ndërtoj shtëpinë e tij. Kemi përkrahur deri tani Shqipërinë, por ka ardhur koha që Kosova të ndërtoj skuadrën e saj. Primore dhe shumë rëndësishme është të kemë ndoshta një projekt përbashkëtar për zhvillimin e talentëve më tutje. Këtë deklaratë tekniku Bunjaku e bëri gjatë konferencës për shtyp në prezantimin e listës me lojtarët e grumbulluar për ndeshjen miqësore me Shqipërinë, ku bëjmë pjesë tre ish lojtar kuqezinj, portieri Ujkani, Loret Sadiku dhe Mërgim Brahimi, si dhe Ilir Berisha i larguar me konsensus.